Është kremtuar sot në kishën Apostull Pavli, shën Asti në Durrës, e djela e dytë e Lukait. Këtë shprehje që njihet ndryshe si ligji i artë, siç doni t'ju bëjnë juve njerëzit dhe ju bëjani atyre po ashtu. Këtë shprehje që njihet ndryshe dhe si ligji i artë, dëgjuan sot të krishterët ortodoks që ka si mesazh kryesor dashurinë. Dashuria është mesazhi kryesor i të gjithë Ungjillit. Nga dashuria Perëndia krijoi botën, nga dashuria Perëndia dha birin e tij të vetlindurin për të shpëtuar botën. Nga dashuria Krishti u sakrifikua mbi kryq për të shpëtuar të gjithë njerëzit. Dhe sot Zoti Krisht i fton të gjithë njerëzit të duan pa kushte. Ai u mësoi njerëzve kuptimin e vërtetë të fjalës dashuri. Dhe nëse doni ata që ju duan, çfarë hiri keni ju? Sepse edhe mëkatet duan ata që i duan, por bëhuni të mëshirshëm, sikurse dhe Ati juaj është i mëshirshëm. Zoti Krisht erdhi të mbjellë farën e ligjit të dashurisë. Zoti erdhi të thyej barierat e zemërimit, të çajë barikadat e urrejtjes. Zoti Krisht erdhi të ndërtoj ura të reja komunikimi midis njerëzve me themel dashurin pa interes. Mesazhi që morën sot të krishterët ortodoks vjen pa devijime, pa nënkuptime, jo vetëm në mënyrë të tërthort, por i drejtë për drejtë dhe i qartë, dashuri pa kushte, për të gjithë njerëzit dhe për të gjithë krijesën, duke ofruar respekt e vlerësim për çdo njeri si ikon të Perëndisë. Në këtë mënyrë forcohen themelet e familjes e të shoqërisë.